përmes një komunikimi në mediat respektive në korrik të vitit 1970, qeveria shqiptare dhe ajo zvicerane njoftuan vendosjen e marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve. Pas një sër tentativash, shmangje politike dhe pavendosmërisht, Shqipëria komuniste, vendi më izoluar në Europë, kishte hapur në mënyrë të papritur një dritare në perëndim. Edhe pse Zvicra ishte vend neutral, ajo mbetej evropiano perëndimore dhe mbrojtëse e demokracisë liberale. I stayed in Albania from June 92. Unë qëndruva në Shqipëri nga qershori vitit 92 deri në shtator 95. Erdha për të hapur ambasadën dhe për të vendosur infrastrukturën e zyrës. E kam nisur punën e parë në hotel, ku një dhomë e përdora për qëndrim dhe një tjetër dhomë për zyrë. Me makinë shkrimi, telefon, kisha edhe një dhomë për sekretari. Më pas nisa me njëherë të kërkoja apartamente dhe një zyrë. Pavarësisht vendosjes zyrtare të marrëdhënieve, ndërtimit të lidhjeve tregtare dhe delegacioneve jo të shpeshta, ambasadat në Tiranë dhe Bern u hapën vetëm në vitin 1992, pas krijimit të qeverisë së parë pluraliste. Dekreti ka dalë në maj të vitit 92, ndërkohë që unë kam zbritur në Zyri në 20 shtator të 92-shit. Unë kuptoj dot se si Shqipëria kishte lënë pas dore Zvicrën, një vend krejt neutral, pas një problem dy palësh të hapur. Dhe një vend me një potencial shumë të lartë për të bashkëpunuar në aspektet ekonomike. 50 vite më pas, Zvicra është një ndër tre partnerët më të mëdhenj të bashkëpunimit dy palësh me Shqipërinë, ndërsa shqiptarë të suksesshëm kanë arritur të gjejnë ekuilibra dhe të integrohen plotësisht në jetën zvicerane. Nga 4 shtetet huaja që kam jetuar përveç Shqipërisë, Zvicra të bën të ndihesh në shtëpi. Ndërkohë për Kristian, një zviceran që ka ardhur në Shqipëri kur ishte vetëm 23 vjeç, tashmë 29 vite që ndrim, e bëjnë të ndihet edhe shqiptar. Jam zviceran sepse nuk mohoj vendin nga kam ardhur, nënën që me ka lindur, dhe jam edhe shqiptar, e jam shqiptar i sqetur, kam sqetur të jem. Por ai që konsiderohet si propozimi i parë i plot i qeverisë shqiptare, erdhi në nëntor të vitit 61, kur ministri fuqiplot i Shqipërisë në Paris, Dimitër Lamani, kreu një vizitë në ambasadën e Zvicrës. Në takim me homologun zviceran, ai propozoi vendosjen e marrëdhënieve diplomatike mes vendeve. Përfaqësuesi zviceran tha se propozimi do të vlerësohej mbi dy kritere: prezenca e shtetasve zviceran në Shqipëri dhe interesi tregtar. Në janar të vitit 1967, ambasadori Hans Keller u transferua nga Pekini në Beograd dhe në atë rast i bëri një vizitë ambasadorit shqiptar atje, Vasil Nathanaili. Në takim, Keller shpreu dëshirën të vizitonte Shqipërinë si turist. Ai tha se kushtet ishin pjekur për të vendosur marrëdhëniet, duke u shndruar në diplomatin që kontribuoi drejt për së drejti në avancimin e këtij procesi. Ka shumë gjëra për të bërë midis dy vendeve. Mendojmë se kushtet janë pjekur për të patur kontakte. Në Pekin ne e kemi shtruar çështjen e marrëdhënieve midis dy vendeve tona. Tani ne jemi gati të vendosim marrëdhënie diplomatike dhe mund të bisedojmë për modalitetet. Hë për hë nuk do të hapim ambasadë në Tiranë, por kjo mund të bëhet në një të ardhme jo të largët. Përfaqësuesit e vendit janë të mirëpritur në Zvicër. Po të jetë dakord qeveria juaj, qeveria ime mund të më akreditojë mua si ambasador në Shqipëri. Keller dhe bashkëshorët jalltuan në Shqipëri në qershor të vitit 69. Më një korrik 1970, Këshilli Federal mori më në fund vendimin pohues. Hans Keller u emërua ambasador i parë i Zvicrës në Shqipëri. Ai mbriti në Tiranë më 28 shtator 1970 dhe qëndroi një javë. Përveç Haxhilleshit në cilësinë e kryetarit të presidiumit të Kuvendit Popullor, Keller takoi edhe kryeministrin Mehmet Sheu dhe zyrtarë të tjerë. Gjatë vizitës ambasadori nuk preku pothuajse asnjë problem politik. Më 15 nëntor 1970, ambasadori i Shqipërisë në Rom, Ksenofonushi, u akreditua edhe në Zvicër. Keller, i cili qenë një faktor thelbësor në nxitjen e qeverisë zvicerane për hapjen, i dha impuls marrëdhënieve tregtare ndërmjet dy vendeve, që pas daljes së tij në pension në vitin 74, ishin më pak intensive se më parë. Diferencat politike mes vendeve, nëse mund të quheshin të tilla, ishin kryesisht të lidhura me qasje të ndryshme të angazhimit në konferenca dhe organizata ndërkombëtare. Sipas qeverisë zvicerane, shteteve të vogla u interesonte paqja në Europë, e kjo arrije në tryezën e bisedimeve. Ndërkohë për Shqipërinë, në vend të bisedimeve duheshin marrë masa ushtarake në rast të sulmesh të mundshme nga dy superfuqit. The first impression was of course Përshtypja e parë ishin sigurisht të gjitha ata bunkerë të vegjël përreth Durrësit.
Në tetor të vitit 1980, gazeta zvicerane Tribun de Lausanne shkruante se Shqipëria ishte vendi pa kisha, pa makina dhe pa turist. Enver Hoxha njej vetëm për faktin që kishte lejuar pak shqiptar të përzgjedhur të udhtonin jashtë vendit dhe nuk ishte interesuar të linte turistët të hynin. Për këtë arsye, një tjetër gazet njoftonte me shumë krenari për një udhtim ekskluziv planifikuar për në vjeshtën e vitit 79. Nga ana tjetër, udhtimi në perandorinë e Hoxhës sillte disa kufizime personale, siç edhe paralajmëronte gazeta. Personat me mjekër duhet të qëndrojnë në shtëpi. Udhëtim në Shqipërinë komuniste, mbase vendin më të mbyllur në Europë. Ishin dy biolog nga Zyriu, nga Institut Zyrih që do vinin në Shqipëri për të bërë studime. Morën vizën ambasadën tonë në Vjenë sepse ne dikur mbuloshim, mbulonim Zvicrën nga Vjena. Vinë në Shqipëri, bën studimet e tyre, bën dhe fotografi të atyre bimëve për cilat ishin interesuar. Dhe kur u përpoqën një vit më vonë që të merrë një vizë për të ardhur prapë në Shqipëri. Ministria e Brendshme, rrëmjet e Ministrisë së Jashtme, i kërkon Akademisë Shkencave mendim nëse duhet i japim vizën si u sollën një vit më parë. Dhe dikush nga Akademia e Shkencave asaj kohe, me shkrim dore në një qoshe aty shkruan të vjet bënin fotografi dhe qëllonte që në sfond ishin bunker, mos ndoshta janë agjent në një shërbimi tuaj, viza i refuzuar. Pjesa për të qeshur është që kur i takova në Zyri, diku nga viti 93-94, s'u kishte dalë akoma i nati. Nga fundi viteve 80, veçanërisht pas vdekjes së Hoxhës, politika e jashtme shqiptare u hap nga dalë. E shenja e pare kësa ishte marveshja në konferencën e parë balkanike në Beograd, shkurt të vitit 88. Në fillimin e viteve 90, shumë shqiptarë u larguan nga vendi i tyre si pasojë situatës së vështirë, dhe në pranverën e vitit 91, Zvicra i ofroi ndihmë Italisë si vend i parë i pritës i emigrantëve shqiptar. Në shtator, një delegacion zviceran udhëtoi drejt Shqipërisë për të vlerësuar në terren se çfarë ndihme ishte më ngushtë. Pikërisht në këtë moment, në një kohë kur ende ambasada e Zvicrës nuk ishte një seli në Tiranë, Kristiani 23 vjeçar do të merrte kontaktin direkt me Shqipërinë. Unë vajta në mars 1991 në Itali me pushimet, edhe ditën që mbrita në Brindisi, kam mbritur edhe anije me 16,000 refugjat. Edhe kjo ka lënë bresa shumë të thella tek unë, djali i ri. Disa muaj më vonë, unë dëgjova për një ose u lidha me disa shok, me miq që të bënim një çonim disa ndihma në Shqipëri dhe unë kam ardhur pastaj në 2 shtator për një muaj. Edhe ne kemi ardhur nga Italia, i Komunica dhe pastaj në rrugën toksore nga Kakavia. Kemi shpëndar ndihma, kemi parë si mund të bënim diçka. Edhe kështu kaloi një muaj, kaluan 2 muaj dhe vazhdova të qëndroja. Jam afeksionuar shumë shpejt me Shqipërinë, me shqiptarët. Unë nuk e dija çfarë më pret në Shqipëri dhe kur unë kam ardhur, unë kam parë që ishin njerëz shumë të kulturuar. Ai mori pak më pas pasaportë shqiptare dhe nuk u largua më kurrë nga Shqipëria. Mbasi që presidenti aso kohë bëri një lajm që do të jepte shtetësi të huajve, ditën tjetër unë vajta në presidencë për të kërkuar këtë që sa po u tha, edhe në vitin 92 pastaj kam marrë shtetësinë shqiptare. Ndërkohë, pas zgjedhjeve të para pluraliste në mars 1991 dhe pranimit të Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit të Bashkëpunimit Evropian, qeveria zvicerane filloi interesimin për të hapur ambasadën e saj në Tiranë, çka u finalizua në vitin 92. Deri në atë moment, ambasadori zviceran në Beograd ishte caktuar edhe si ambasador për Tiranën. First of all, it was not a normal easy going posting. You had to fight. Në fillim nuk ishte lehtë, duhet të luftoje në çdo aspekt. Pastaj duhej rekrutuar personeli ambasadës, duheshin gjetur njerëzit, edhe pse unë u surprizova kur pash se si shqiptarët dinin gjuhë të huaja, jo vetëm italisht, por shumë njerëz dinin edhe anglisht. Këtë nuk e kisha hasur në vendet e tjera. Nisëm me marrëveshjen për mbrojtjen e investimeve, më pas me disa projekte. Kujtoj që vizitova spitalin e fëmijëve që investuam, por këto ishin vetëm në fillim sepse edhe sot me sa di, Shqipëria është një vend i rëndësishëm për bashkëpunimin zviceran. Për mua ishte një eksperiencë jashtëzakonshme në të gjithë jetën time diplomatike. For me it was a
an excellent experience in my whole diplomatic life. Në tetor të po të njëjtit vite dhe Shqipëria ndosi hapjen e përfaqësisë diplomatike në Bern dhe dekretoi Gazmend Turdiun, ambasadorin e saj të parë. Për rreth 3 muaj që ishte midis momentit kur doli dekreti deri sa u nisa për në Zvicër, jam futur, kam studiuar gjithë dosjet e Zvicrës në arkivin tonë të Ministrisë Punëve të Jashtme. Një befasi tjetër ka qenë dosjet, kanë qenë shumë të holla. Zviceranët filluan më njëherë të mbështesin Shqipërinë në radhë parë me furnizime për përballimin e emergjencës, por një ndihmë shumë e vlefshme nga natyra ishte mbështetja me transformator dhe me materiale për sistemin e shpërndarjes së energjisë elektrike. Ndërkohë që me vite pastaj filloi të ndryshoi edhe natyra e mbështetjes. Nga ndihmat e emergjencës u kalua në financime projekte madhore. Një nga projektet e para që ka financuar Zvicra në Shqipëri ka qenë ndërtimi i centralit të ri për lidhjen ndërkombëtare të Shqipërisë. Nga i qast, unë nuk besoj që ka shqiptar që është përpjekur dy herë për të kapur linjën ndërkombëtare. Ata morën përsi për rehabilitimin hidrocentraleve të Kaskadës Drinit, duke arritur shumë eficiencën e prodhimit të energjisë elektrike. Transformimi i Institutit Higjienës në Institut Shëndetit Publik është fal ndihmës zviceranë, kanë investuar shumë. Në arsim, ka qenë një ndihmë vërtet madhore. Aktualisht marrëdhëniet me Zvicrës dhe Shqipërisë shkojnë përtej bashkëpunimit ndërkombëtar. Megjithëse tregtia midis dy vendeve është modeste në volum, ajo është rritur në mënyrë të vazhdueshme gjatë 20 viteve të fundit. Një sër shoqërisht të mëdha dhe një numër gjithmonë më i madh shoqërisht të vogla dhe të mesme janë vendosur në Shqipëri, duke çuar numrin e shoqërive zvicerane në vend në rreth 30. Organizata e parë që themeluam ishte Swiss Foundation for Innovation, ndërsa më vonë ne kemi patur projekte në mjekësi, në fushën sociale dhe në arsim. Në 2007, ne filluam me trajnimin në fushën e mjekësisë së emergjencës dhe për raste katastrofash. Dhe nga trajnimet në 2012, pastaj kemi themeluar Emergency Response Albania, që është ERA, emergjenca ERA, dhe kjo ishte me rastin e 100 vjetorit. ERA ofron qërpim të mjekësisë së emergjencës para spitalore, të më thënë një rast dhe një aksidenti të rëndë automobilistik, apo të një aksidenti në punë, apo të një rasti kardiak. Është kemi një skuadër të trajnuar, shumë mirë të trajnuar në nivel evropian, i cili ndërhyn më njëherë për të shpituar jetë. Një shembull me rëndësi është pjesëmarrja zvicerane e kohëve të fundit në projektin e gazetësit TAP, apo përparësia që është dhënë Shqipërisë nga Agjencia Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Një program gjithëpërfshirës bëri të mundur që Zvicra të ofronte mbështetje të shpejtë për viktimat e tërmetit të nëntorit 2019, si dhe për të përballuar situatën e krijuar nga Covid. Në marrëdhëniet mes dy vendeve vëmendje madhe i kushtohet bashkëpunimit jo vetëm në rang ekonomik, por edhe në atë shoqëror, arsimor dhe humanitar, duke mos harruar mënyrën se si shqiptarët janë integruar në jetën zvicerane. Fakti është që kur shkon jashtë duhet fillosh nga fillimi. Pra unë në Zvicër, sido që shkova nga Gjermania, që kisha studiuar në Gjermani me gjuhë të huaja, me eksperiencë pune, më desh të bëja disa hapa pas për të rifilluar dhe njëherë nga fillimi atë karrierën time dhe për të arritur aty ku jam sot, që drejtoj një departament në një firmë globale. Zvicra është shumë e dashur me meritokracinë, pra nëse në Zvicër ke merita dhe takon njerëzit e duhur, ti mund të çash me këto merita përpara. Unë punoj në bibliotekë, është një bibliotekë me një drejtim të veçantë, sepse është interkulturore, është pak edhe për faktin tim, që edhe unë kam domethënë backgroundin të tillë, por edhe stafin, faktikisht unë kam zgjedhur multikulturor. Unë kujdesem vetë për libra shqip, sepse më intereson dhe vetë sigurisht dhe më pëlqen. Kemi shumë autorë shqiptar, kemi mbi 1000 libra vetëm shqip, sepse kjo bibliotekë ka libra në 12 gjuhë të ndryshme. Pa e fshehur mbështetjen për Shqipërinë, në qershor të vitit 87, presidenti Pierre Robert ishte shprehur: kemi simpati të veçantë për Shqipërinë, jemi vende me ngjashmëri. Unë besoj që Zvicra dhe Shqipëria kanë shumë çka të përbashkët. Të dy janë vende të vogla, janë vende që nuk kishin luksin të sundonin, s'kanë sunduar asnjëherë të dyja vendet, dhe të dyja vendet asnjëherë nuk kanë nxitur luftra. Përkundrazi, më shumë janë përqendruar te vetëmbrojtja, dhe shikoj shumë çka të përbashkët. Bile unë shkoj deri atje sa them që Shqipëria është Zvicra e Ballkanit.
ka zonat Zvicrës që kur i takon gjajnë si shqiptar, zona e Malsisë, Valis, që është zona e kantonit Vo, që është ata janë shumë si mentaliteti jon, janë zona alpine, unë diem këtyre nga Valbona, Valbona, Thefi, janë shumë të ngjashme si zona dhe janë punëtorë të fortë. Të dyja vendet janë të angazhuara në shkëmbime politike, shoqërore dhe ekonomike, përmes të cilave ngjashmëritë që i karakterizojnë popujt bëhen edhe më të dukshme.